Shkojmë në Vlorë, Shkojmë në Vlorë Aulona. Me shumë knajsi, që janë zemë rasarë që shkojmë vetëm virtualisht në Vlorë dhe nuk shkojmë do të ashtu si që të doja të kisha shkuar, edhe pse në fakt një qytet që duhet thënë ka qënë të pak të nga pikpamja e statistikave të koronavirusit, ndoshta nga mund të një dhe më të privilegjuarit, sepse jemi akoma nuk otën 5 dhe një pjesë e mirë madje tyre dhe janë shëruar, prej dy javësh thuaj se nuk kemi të raportuar të infektuar të tjerë, por që gjithsesi duhet bërë kujdes dhe nuk e di sa e kanë, Irola sa e kanë zbatuar vlonjatët, të mos ditën e djeshme, ku pama ato pamje që ti na ke dërguar, ku duket një lëvizje dite tipike në Vlorë, apo e kam gabim? Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi. Sot nuk kam një pamje nga deti, kështu që nuk besoj ju xhelozoj në këtë kontekst. Në fakt, ashtu se kurse e teksuat edhe ju, mbetemi në shifrat e 5 të prekurve nga COVID-19 në qytetin e Vlorës, një viktim dhe 4 persona dhe 4 tani më të shëruar, pra praktikisht nuk ka në këto moment ishë në flasëm asë një person të evidentuar aktualisht si të prekur nga COVID-19 edhe rezultatet e mbritura mëngjesin e sotën flasin po ashtu pozitivisht, pra nuk kemi asë një rast negativ të shënuar asë këtë mëngjes, pa varsisht faktit që qytetarët e kanë marrë me sportivitet le temi të gjithë të rezikun që paraqitet nga COVID-19 duke pasur prezent që ditën e djeshme ka pasur një dalje masive të tyre që shkaktuar kjo edhe për shkak të faktit që njësër biznesesh të cilat kishin qënë të mbyllura për thuaj se 20 ditë tashmë janë funksional, me gjitha të kjo nuk e justifikon faktin që shumë prej qytetarve kishin dalë pa maska, pa doreza, apo duke mos respektuar kështu rregullat e distancës. Me gjitha të paktën nga raportimet e policisë vendimit dore gjatë 24 orëve të fundit, që kemi pasur vetëm 4 raste, këmbësor është të gjobitur dhe vetëm një automjet, duke ullur ndjeshëm edhe le temi rastin e personave të cilët zyrtarisht kanë qënë thyes të karantinës. Në fakt, ditën e ndjeshme, qyteti Vlorës ka pasur një fluks thuaj se të pas zakont për ditët e karantinës të qytetarve në rrug, madje i kanë gjarë një ditët zakonshme të qytetit në një ditë hënë, kur të gjithë nëzitojnë për të shkuar në punë. Po, çfarë ishte kjo? Kjo është për shkak se shumë njerëz ishin në rrugë, Jerola, vazhdimi yt, kur thua që ngjanin një ditë të zakonshme shumë vetë dolën, apo silleshin sikur të mos ishim në kohë virusi, po themi, për çështje distance edhe sjellje. Të dyja do të thoja, kishte shumë njerëz të cilët qarkullonin në qytet, pra kishte intensitet personash të cilët kishin dalë. Nëse i pyesja, nuk e kishin shpeshherë leje dalje nga i Albania dhe nuk sigurisht nuk kishin duke nxituar për të shkuar për të bërë pazar edhe për të kthyer në shtëpi, ishin në parqe, kishin ndaluar, shoqëroheshin me njerëz të tjerë dhe u mungonin sigurisht distanca fizike nga njëri te tjetri, por edhe maska të mbrojtëse, sikurse ishin maskat apo dorezat. Dhe ka qenë mungesa e maskave dhe dorezave ka qenë në thuajse 70% të qytetarëve të cilët shiheshin në rrugë, pra ishte masive. Po çfarë shpjegon këtë? Është kjo mungesa e zbatimit, është policia duke mos bërë punën e saj për të shtyrë ta, sepse në Tiranë ke parë edhe tanqet që kanë dalë me automatik madje, me mitraloza mbi to, në për rrugët e kryeqytetit. Tani, që po ndodhë në Vlorë? Ka njëri atje të zbatoj ligjin, apo çfarë? Dikur e thorës 11 është dashur ndërhyrja e forcave të rendit, të cilët kanë hyrë në parqe në sheshe publike duke le të themi shpërndar turmën në një farë mënyrë. Pra, kanë qenë prezent në qytet, vazhdojnë të jenë, por në fakt të qytetarët përfitojnë nga ajo fasha orare e cila për shumë prej tyre është për të shkuar në punë apo për të kthyer nga puna dhe sigurisht policia lokale nuk e ka kapacitetin për të ndjekur secilin qytetar dhe për ta drejtuar atë drejt shtëpi. Sigurisht ata janë të dislokuar në posta bllok kryesor përgjatë rrugëve me më shumë fluks të popullsisë në qytet, sikurse është bulevardi, sikurse është rruga transballkanike apo edhe lungomare, por praktikisht ata nuk e kanë mundësinë që të ndjekin çdo qytetar nga pas dhe të thonë drejtoll në zotrin në banesë. Në këtë pikë sigurisht që është e nevojshme që të ketë edhe një ndërgjegjësim qytetar për t'u përgjigjur thirrjes së policisë, të cilët janë ende duke punuar me intensitet të plotë, sigurisht edhe qytetin e Vlorës dhe ka pushtypjen gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Jerola, shumë faleminderit për kohën sot mëngjes.